për shëndetje mes, dhe ndjekës të kanalit, ku që nga djallit. Jeni me mu dalin si shdo herë dhe sët. Kemi me pregatit një recet që bohet me do më thonë me brumë të pizze sa si loje. Po na i qumë të kne i quajmë kifle me vishle apo salqiqe që i thojmë. Edhe kena me pregadit shumë e thjeshtu më po flasë në ato në gjuhën vishle që i kemi thonë gjithmonë dhe në kam betë ashtu. Në Shqipë një përdojnë një salqiqe. Tash, se pari, hedhim 250 ml ujtë ma shumë se të vëket. Unë e qesë ashtu. Hedhim 2 lugë maja buke. Akshtu. Edhe treti mirë. Akshtu. Hedhim 3 lugë vaj u liri. Edhe vazhdojmë me 300-350 g mjell. Ja kështu. E përzim një herë mirë. Dhe pashtu e hedhim një lugë krip apo të mesme të themi ashtu, jo komplet të madhe. Edhe e bojmë një brumë të but, jo shumë të fort, dhe e lem për një orë që të vi. Edhe që tash e kem në ka ardhë, shumë shife. Valoj, pas ka ardhë mirë për mduhet. Ja kështu. Edhe tash na i ndojmë i ndojmë dikun në thejnë 6 kulet 7 kësi loj. Tukët se brumi është i mirë. Edhe i bëjmë kulaq, edhe i lëmë që të pushojmë për 10 minuta. Edhe tash jem të i bo kulaq. Ja kështu. Edhe i lëmë që të pushojmë. Ja. Edhe që tash po e morrim. Edhe po vazhdojmë, po e shtrim. A da ndal. Kështu. Edhe tash këtu kemi vishle që i themi ne. Edhe vazhdojmë i bojmë kësi loje. Vazhdojmë edhe me të dyte. Kësi loje.
Edhe tash i morrim. Edhe ja. Kështu. Edhe i lem që të vijen edhe për një 15 minuta. Kësilloj. Edhe tash po i lym me kuq të vezë dhe pak të qumsht. Vetëm pak. Edhe i fusim në furrë për 15 minuta në 200 gradë, po i shujmë ko pas kohë. Edhe ja tash kemi pjek si që po shifën. Nga ndalë super. Kjo ishte një kifle me vishë, dhe temi ashtu, në teknikë juajmë kështu. Edhe, faleminderit që më ndiqni, mos harroni bëni subscribe kanalin Kuzhina e Djalit. Deri në recetën e radhës, miru ta kufshim. Unë po e provoj një. Provoj një. Mos harroni, faleminderit shumë.